Drejtësia spanjolle nuk po i ndahet hetimit për aktivitetin e strukturuar kriminal call center të drejtuar nga Olsi Rama dhe Amant Josifi, paçka se shish policia shqiptare dhe i shkreu i Spakar Benkraja e penguan për afro 2 vite. Agentët e drejtësisë spanjolle, duke mos hequr dorë nga arrestimi i Amant Josifit, që u grabiti 300 milionë euro 19.000 qytetarëve spanjoll dhe duke mos pritur vetëm kërkimet nga Interpol, pas 2 muaj gjurmimi kanë mundur ta zbulojnë në Dubai. Sipas informacionit, prej 3 ditësh agentët spanjolle kanë rrethuar Amant Josifin në një banesë tradicionale mes dy xhamive në lagjën veriore Deira të zonës Krek në Dubai, ku qëndronte i fshehur qysh prej datës 24 nëntor 2022 kur mbërriti atje si i arratisur nga Shqipëria. Agentët spanjoll po e mbajnë Amant Josifin në mbikëqyrje.